Është momenti pasqyrës së shtypit të ditës. Do ta nisim me gazetën shqiptare, kur artikulli i saj Tahiri për Gülen, ministri i brendshëm jo politizimit të luftës kundër terrorizmit. Erdogan mori përgjigjen e duhur. Sajmir Tahiri rrëzon deklaratën e presidentit turk për largimin e gülenistëve nga Shqipëria. Kërkesë politike, zbëhemi pjesë e agendave të ngushta kombëtare. Kashar, nëna e vrasësit, piu raki gjithnatën, sa gdhiu mori armën. I riu vrau i shkrushkun, vllai viktimës nuk lidhet me fejesën. Policia kap autorin Altin Aluku, e ëma para 7 vitesh u prish fejesa, djali më tha se e kishin rraur. Drejtësia t'i jap atë që meriton, në faqen 9 për më shumë. Dule prezanton në Athin 4 kandidatët e PBDN-s, Fredi Beleri, Jani Babi, Kosta Ziso, Anastas Guda në faqen 3. Intervista panariti konsumatori asnjëherë më i sigurt se sot. Integrimi bëhe zgjedhjet test, jemi të impresionuar nga reformat në faqen 5. Jo më negociata për tokën, tani shpronësimet i bën shteti. Lehtësi bizneset ndryshon procedura në faqen 6 për më shumë. Dokumentet bursa pas universitare në Itali nisin aplikimet. Ligji i ri, emërimet e mësuesve, tërhiqet ministria. Pronat në Tiranë që nga viti 93, ja familjet që kanë mangësi në dosje, një speciale me 3 faqe, lista emërore nga arkivi i AKKP-s në faqen 15 deri në 17. Opinioni ditës nga Qazim Tepshi, përse ky nxitim për zhurm, dhe tjetër opinion nga Vasil Kureta, a ka një nivel të ri partneriteti Kinë-Rusi? Këto ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës shqiptare për të vijuar me një tjetër të përditshme. Është gazeta Shekulli për të lexuar titujt kryesor të saj, Gülen refuzohet Erdogani. Reagimi presidentit dhe ministri brendshëm kundërshtojnë kërkesat e presidentit turk. Sipas nishanit, në Shqipëri nuk ka organizatë terroriste, ministri Tahiri shmangim që lufta kundër terrorizmit të politizohet për agenda kombëtare. Lista e kompensimit, energjia, 460 pensionistët me probleme në dosje, afati aplikimeve për kompensimin energjisë elektrike skadon në qershor, emrat që kanë probleme në librez, deklaratat e dokumentacion, ja si bëhet plotësimi formularit për të përfituar shumën e caktuar në faqe 14 dhe 15 të shekullit. Zgjedhjet Eno Bozdo ikën nga Korça, Gjergj Mero, qytetarët u harruan në faqen 7 për më shumë. Entela labaj, tiroidet dhe artriti reumatoid, shenjat dhe mënyra e trajtimit. Erion Velia i të rinj të mos ndjekin modelin e shkëlzenit, 10 pika përmban programi për rinin i kandidatit të mashurancës, ku më kryesorë është rishikimi fondit që qeveria jep për këtë kategori. Vlorë, palati 11-4, prokuroria qonë për gjykim gjikën, bashkë me kreun e bashkisë të Vlorës, akuzohen edhe 3 personat të tjerë në lidhje me ndërtimin paleje, të një palati 11-4. Behar Gjoka, letërsia të lijet e lirë nga institucionet, lexuesi të zgjedhë vetë. Ishte gazeta Shekulli kjo, me titut kryesor të faqes së saj të parë, për të kaluar në një tjetër të përditshme, është gazeta Koajon, kërë artikulli, Dako më poshtet nga Grida Duma, në faqen 3 mund të lexoni më shumë. Dekriminalizimi, krye prokurori Lala, po hetojmë disa kandidatë, një titut shëqëruar dhe me foto në faqen e parë të Kohajon, bilanci i fundi marzis, 1500 gjoba e padi për lojrat e fatit dhe asnjë rezultat në faqen 7. Opinion, protesta e Shkupit dhe Shqiptarët nga Skënder Minxhozi dhe koment milionat e politikanëve nga Irfan Rama. Fushata në Fier, Gjinushi, Fieri, bastion social-demokrat pas 21 qershorit, Albert Qaqi, elektorati nuk ka më besim tek partit mashtruese. Analizë fushat për vendor, premtime qeverisëse nga Eglantina Nasim. Speciale 5 mundimet e fishtës nga Tonin Qobani. Drejtori Cambridge Center for Sixth Form Studies, Stuart Nicholson, Anglia mundësia e artë për të studuar. Masat, karburantët, u hiqet licenca 23 subjekteve dhe rëfimi motrës të italianit, vllai im u zhduk në Shqipëri 2 vjet më parë. Kryeministri Rama duen projekte dhe jo hujngardhi të PD-s. Abuzimet, skandal me pronat në Ksamil.
Speciale nga shëndetësia, uthulla e mollës, nga humbja në pesh tek diabeti, sëmundjet që kuron, përgatitja dhe përdorimi. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Koha Jon për të vjuar me të përditshmen tema. Kryeartikulli i saj, terrorizmi, ministrat e brendshëm të rajonit mblidhen në Tiranë për më shumë në faqen 10 dhe 11. Editoriali nga Mero Baze, alibia e Zahevit anti-shqiptar dhe një shkrim nga Arban Hasani, Zaev, keq kuptimi i anës tjetër të medaljes Maqedone në faqen 8 dhe 9. Jonida Hitovejzi shkruan një shaka me zarar ndaj Erdogan në faqen 9. Halim Kosova do të bëj që të rrini përqafuar nga mëngjesi në dark. Porositë e Reshat Arbanës për Erion Veliajn në faqen 3. Raporti i Departamentit Amerikan për Shqiprin, shqetësim krimi e gjihadistët, vlerësohet Lazarati. Asti në nëmëng i bëhes në lojën me Greqin, një shkrim faqen 12 dhe 13. Rubrika Antena Brenda Familjes, deklarata të liderve shqiptar rreth protestës në Shkup. ISIS po e përdor edhe ujin si një armë lufte. Të ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Tema, për të vjuar me një tjetër të përditshme, është Gazeta Shqip, kryeartikulli i saj, BE, integrimi varet nga 21 qershori. Komisioneri për zgjerimin Han, partitë do të mbajnë përgjegjësi për kandidatët që kanë nxjerrë në votime, kërkohen masa për ndaljen e azil kërkuesve. Dekriminalizimi në fokus të diskutimeve në Këshillin e Asocim Stabilizimit. Pasuritë e kryebashkiakëve që kërkojnë të rikonfirmohen nga Sejdiu i Elbasanit te Topçiu i Malishit, bizneset, shitbleriet dhe pronat i lexoni në faqen 5. Parajsa e padashur e LGBT-ve është një shkrim nga Artan Lame. Mëtej çështja, gjykata i refuzon lirin, doshi, dosja u manipulua. Shqiptari vrar nga ISIS, si mori fëmijët në luft, lëvizjet e familjes Hasanaj dhe lidhjet me imamin e vetë shpalur të mëzezit. Nishani dhe Tahiri, kërkesa e Erdoganit kundër lëvizjes Gülen supranua, presidenti dhe ministri brendshëm sqarojnë qëndrimin e shtetit shqiptar. 35 subjekte, kompanit me borgje që pombajnë peng ekonomin e vendit në faqen 11. Maqedonia një ditë më pas nga Monika Shoshori Stafa, një shkrim në faqen 8. Vendosat avrisja se më prishi fejesën, Altina Luku dorzohet dhe tregon pse vrau i zhvjerin, nuk mendoja gjë tjetër, dëshmia në faqen 14. Teatri, Ema Andrea shndron të burgosurat në aktore. Të ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Shqip për të vjuar me të përditshmen MAPO, kryeartikulli i saj, qeveria dhe Nishani bashkohen kundër Erdoganit. Presidenti Nishani dhe ministri Tahiri shprehen kundër kërkesës së presidentit turk për mbylljen e shkollave turke si financime të një organizate terroriste. Tahiri i konsideron si politike qëndrimet e Erdoganit. Nishani zbulon se çështja Gülen nuk është përfshirë në bisedat zyrtare, por ka qenë pjesë e komunikimit informal. Në Shqipëri nuk ka organizatë terroriste. Në faqen 6 dhe 7 për më shumë. Dosja e gjikës, akuza për 7 falsifikime, kryetari bashkisë të Vlorës dhe 3 personat të tjerë janë dërguar si të pandehur në gjykat, pasi akuzohen se në bashkëpunim me njëri tjetrin kanë falsifikuar lejen e ndërtimit për një pallat 11 katësh në qytetin e Vlorës. Në brëndësi, Departamenti Amerikan e Shtetit problem kriminaliteti në rritje, vlerësim për luftën ndaj drogës. U hiqet licenca 23 firmave të tregtimit me shumicë të hidrokarbureve, ja emrat dhe Grida Duma janë fituese, do bashkëpunoj me Edi Ramën për Durrësin në faqen 4. Në rubrikën op-ed të gazetës MAPO, ndërmarja nga Edison Ypi, via e paqartë mes të mirës dhe të ketë qes në lindjen e mesme nga Angelo Panobianco dhe të vetmuar në betejë është një shkrim nga Gentian Kaprata. Fushata, Veliaj, kontrat me 10 pika me rinin, 4 fishim buxhetit. Opozita, Kosova, e pa mundur të jesh edhe kryetar partije, edhe kryetar bashkije. Në faqen 4 për më shumë. Në rubrikën ngërç nga Bujar Kapegjiu, titullohet për ditën e sotme sukses në rritje. Të eshin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës MAPO, do të vijojmë me një tjetër të përditshme, është Gazeta Tirana Observer. Largimi lëvizjes Gülen, Tahiri, Erdogan mori përgjigjen e duhur,
ministri brendshëm e cilësoi politike kërkesën e presidentit të Turqisë. Në Dibër, Rama, PD po vendos në çdo bashki nga një hugardhi, në Fier, taksa e shesht, Basha, Rama ka ngelur në matematikë. Doshi do publikoj filmimet dhe mesazhet mes Tonit dhe Braus, deputetit do i mbështes kandidatët socialist në Shkodër nëse më kërkojnë ndim. Opinion, a undje ngusht Ina Rama nga Laura e Rumanis, është pikpjetje që ngrefat Bardh Rustemi. Një kërkes për ministrin Panariti është një opinion nga Gjevdet Bashlari, Murtaja e Justinianit nga Niko Ferro dhe profil Shyqëruqi në gjurëmët e ti nga Beg Musta. Mardhënjet e import-eksportit Shqipëri-Shëba në vitet 1922-1938, në suplement në rubrikën Shëndet, keni një shtrëngim duar të dobët, ja 4 arsyet pse duhet të shqetsoheni. Speciale 6 fëmijët mbretër që ndryshuan kursin e historisë, Kërshia e Prishur, kapet autori që ekzekutoi babain e ishtë të fejuarës, dhe kredite këqia, 32 biznese, 66 miliard lek borxh në banka. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Tirana Observer për të vjuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Standard. Kërë artikulli i saj, deklarata e Bruxellit bëhe zjedhje me standarde, han, hapja e negociatave, duen cilësi në reforma. Bushati, Shqipëria në kursin e duhur, bregu, dekriminalizimi, pastaj reforma në drejtësi. Kurrikula e re, ja modelet ku do të mbështeten mësuesit, çfarë duhet të mësojnë në faqen 17 deri në 20 të Standard. Ndryshon renditja PS në zgjedhje me numrin 24, PD 15 dhe LSI 47, debati në KQZ Biba Kosovrasti. Takimi velia i programet të posaçme për rinin, rikthim qendrat komunitare. Në Sharr, Kosova, të qenit kryetar partije dhe bashkije e pamundur, jam pa impenjime. Plani B i qeveris, ngushtohet gama e zgjidhjeve të borxhit publik, vjen rritja e taksave. Post Kumanova, kosovarët e burgosur në burgjet e Maqedonisë janë në gjendje të rënd. Prokurori Lala, kemi në netim disa kandidat për bashkit, por nuk jep emra. Firmoset kërkesa heqe licence për 23 subjekte të karburanteve, ku shitet naft dhe benzin e keqe. Në suplementin Logos dhe Art, nëse nuk mund të duhemi mes vetes, në faqen 13 dhe 17 për më shumë. Vendimi nuk hiqet matura, si do të bëhet pranimi studentëve në universitet, për më shumë lexoni në faqen 9. Zgjedhjet vendore, Rama, PD, nuk ua ka haberin punve, Basha, 9% takse shesht për të gjithë. Të është një titull kryesor të faqes së parë të gazetës Standard për të vijuar me një tjetër të përditshme, është gazeta Telegraf, kryer artikulli i saj, SBA, Shqipëria e rrezikshme për të huajt dhe vendasit. Dash, shuplak qeveris, policia e paaft për të luftuar krimin dhe bandat kriminale, shtimi grabitjeve, vjedhjeve, eksplozivet me telekomand, ekzistenca e krimit organizuar dhe atit të rrugës mbeten shqetësim për rendin, mungesa e ndriçimit në rrugë dhe e sinjalistikës, shkak për aksidentet dhe kaosin rrugor. Ju tregoj qeveritarët hajdut të Maqedonisë, flasin emigrantët, 80 veturat luksoze të shqiptarëve të blera me 0 km janë bllokuar nga dogana dhe përdoren nga ministrat. Ja rastet skandaloze duke filluar nga ish ministria raciste Jan Kulovska. Aktualitet, ministri Naço tolerant zero për noterët abuzues, korçarët votajon kundër dyshes Peleshi Filo, doktor Alim Kosova ja strategjia ime për Tiranën. Dëshira Subashi, pa një drejtësi të vërtet, kur nuk do fitohet lufta me korupcionin, vendi vakant i zëvëndës kreu të KLD-s, konflikti president-ministri dhe vlerësimi i gjyqtarve. Etem Çela, ikona e arsimit të Tepelenës, shkolla shqiptare ka nevoj për mësim dhënës dhe nxënës dhe njerës që për 24 vjet lanë gjurëm me korrektesën, respektin dhe vlerat që i dhanë shoqërisë dhe kombit. Parlamenti Europian mos diskriminoni shqiptarët që nuk kanë mundësi të paguajnë dritat, Greqia u fal të varfërve 300 kW në muaj. Vangjush Dako, parku i ri industrial, do të hapë mira vende pune, do zhvilloj Shën Avlashin dhe Rashbullin. Flet Simon Miraka, historia nga internimi 20 ditësh deri në moshën 45 vjeçare, kasollja me kalama, bashkëvuajtësit dhe lirimin.
Ishte titull kryesor të faqes së parë të gazetës Telegraf për të vjuar me një tjetër të përditshme, është gazeta 55, fushata e Ramës, urrëtie, agresion dhe shpifje është kryeartikulli. Basha, taksa e shesht, 9%, falim kamat vonesat dhe subvencionojmë bujqësinë. Pyetja e ditës, deri kur do lejohet një fushat kryeministrore që prish barazin para zgjedhësve, vëzhgimi veliaj ky milioner që hiqet si i varfër. Fakti, Vlora s'po e pranon dot muhaxhirin Dritan Leli, ose si që quajnë vlonjatët, doktor Silikoni. Halim Kosova i vetmi impenjim që kam të shërbej qytetarve. Këto ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës 55 për të vjuar me gazetën Rilindja Demokratike. Eskorta e Ramës aksidenton 15 vjeçarin në Klos dhe e hedhin në kanal. Policia mashtron për ngjarjen duke deklaruar se i riu është rrëzuar vetë dhe kërcënojnë me burgim nëse do të flasë. Kleon Kadiu, i riu e aksidentuar dje nga eskorta e Ramës, i shtruar në spitalin e Burelit. Tom Doshi, porosia e metës për dy vrasjet, Braho telefonon të Skënderin 10 herë në ditë, provat në gjykat. BE 21 qeshori, po aq i rëndësishëm sa zgjedhjet parlamentare, rruga e Arbrit dhe mashtrimi Ramës, është një qëndrim nga Sali Berisha, zogu i Ramës mashtroi edhe Romët për ndihmën ekonomike. Raporti SBA, Shqipëria nën dominimin e bandave, vendi rrezikshëm për vendasit dhe të huajt. Ulje 25% çmimit e energjisë, do jemi vendi me taksën më të ulët në rajon, vetëm 9%. Raporti i bankës, 84% e familjeve kanë humbur shpresën nga papunësia e varfëria, rritje e varfërisë ulen të ardhurat. Ishte gazeta Rilindja Demokratike me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar tek zëri i popullit. Rama, Dibra, promotore e zhvillimit rajonal me votën në drejtimin e duhur. Kryeministri prezanton kandidatët Shukri Xhelili dhe Adelina Farici. Do të bëjmë bashki model me qendër moderne dhe infrastrukturë në çdo fshat. Velia i prezanton 10 pikat e programit për rinin, të rinjt janë e tashmja, jo e ardhmja. Bushati në Bruksel, antarësimi, orientim për reformat, shtet ndërtuese dhe si përmarjen. Raporti SBA, Tahiri, vlerësim rezultateve tona kundër terrorizmit e korrupsionit. Komisioneri Han, zgjedhjet e qershorit dhe vimi reformave kyçe për integrimin. Nuk përmbushën kriteret, revokim licence për 23 kompani karburanti. Ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Zëri i Popullit për të vjuar me gazetën Integrimi, kryeartikulli i saj, Integrimi drejt familjes evropiane, BE, Shqipëria ka për progres të dukshëm me reformat në rrugën e duhur për negociatat. Zhvillohet në Bruksel takimi i 7 i Këshillit të Stabilizimit Asociimit BE Shqipëri. Ministra e Integrimit Evropian Klajda Gjosha raporton për avancimin e punës mbi 5 prioritetet. Intervista flet kandidati për bashkinë Bulqizë, Milain Damzi, projektet e mia për më shumë shërbim dhe punësim në 4 vitet e ardhshme për Bulqizën. Kandidati për bashkinë e Beratit, Petrit Sina, i kemi projekte për zhvillimin, arsimimin dhe infrastrukturën e lagjes ku banon komuniteti Rom. Kandidati për bashkinë e Skraparit, Nesim Spahiu, me biznesin vendas e të huaj, do të bashkëpunojmë për vendet e reja pune për qytetarët. Zamira Rami e Ministri Ahmetaj, qeveria do të mbështes bashkin për zhvillimin e zonës muzeore, kandidatja për bashkin e Gjirokastrës. Mëtej Hasan Halilaj, investime në infrastrukturë në zonat rurale dhe menaxhim të mbetjeve urbane, takim me banorët e fshatit Bushat në Kukës. Rigels Balili, intervista me kandidatit për bashkin e Delvinës, kandidimi për gjejsi për të punuar dhe shërbyer Delvinjotve. Luan Salaku, mbështetje biznesit të vogël, ulje e taksave, fund selektivitetit, takimet e kandidatit për bashkin e Vorës. Ishte gazeta Integrimi kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar tek Sport Express, kryeartikulli Salihi për Champions. Priten 3 yje, njëri mund të jetë Shkodrani, Fleta Gim Zeqo zbulon sekretet e Skënderbeut unik. Te kampionët nisin të qarkullojnë emrat e parë të merkatos europiane për forcime kryesisht në sulm. Tirana në Udhkryq, tifozët në protest, Halili ka revolucion. Ultrasi duan largimin e drejtuesve, presidenti kërkon falje dhe premton ndryshimin. Kontributi në futboll, Duka vlerësohet në Itali me çmim ndërkombëtar, presidenti FSHF-s nderohet me çmimin Maurizio Maestrelli, ja batutat në ceremoni. Arritja në Europë, Partizani fest deri në të Gdhirë, Racic bën Shqiponjën,
Lojtarët dhe antarët e stafit teknik harbohen në klubet e natës pas arritjes së objektivit. Kuksi, Pero Pejq, arrin Fortuzin, trajneri pranë rinovimit. Flamurtari, Idrizi, gjithçka ndryshe, sezonin e ri në Vlorë. Vllaznia, Lika, Mallkon në Tersin, meritonim një pik. Kategoria e parë, heroi Kaloshi, jam krenar për Bylisin. Në Puk, veteranët i thurin lavde tërbunit. Nga sporti huaj Itali, çmendet Juventusi, gati oferta për Cavanin dhe tenton Icardin. Milan Berlusconi shkarkon Inzaghin, kemi vizion e vizione të ndryshme ne të dy. Angli, Mourinho, prindrit e pasur dhe menaxherët shkatrojnë futbollin. Spanjë, Messi jashtëkësor, 22 trofe në dekadë me Barcelonën. Mercato, Bayern i gati të paguajë 100 milion euro për Hazard. Këto ishin ditët kryesorë të gazetës Sport Express. Për ta mbyllur me gazetën Gol, kryeartikulli, Pejq arrin rekordin e Fortuzit, Sulmon Sinanin me 36 gola. Kroati shkruan me gërma të arta emrin e tij jo vetëm te skuadra e Kuksit, por edhe në kampionatin shqiptar. Takaj, titulli më i bukur, shej krenar për këtë skuadër. Mungon në rinovimi, Salihi mund të transferohet në Austri. Bardhe Blut, Tirana në moment reflektimi, ende enigmë emri trajneri të ri. Kupa i zgjat jetën trajnerit Radanovic te Kuksi, serbi mund të qëndrojë edhe pas përfundimit të sezonit te Verinindorët. Superliga java e parafundit zgjidhi të gjitha enigmat. Ishte gazeta Gol me cilën kemi përfunduar pasqyrën e shtypit të ditës.